Një breshkë rrallë deti ka dalë sot në bregdetin e plazhit të Durrësit, fatkesisht e ngordhur. Breshka, me një gjatësi trupore për 70 cm, në pamje të parë mund të peshonte deri në 50 kg. Këto lloj breshkash nuk janë të rralla për ujërat e Adriatikut, pasi ato në pelgun mesdhetar kanë habitatin e vet natyral, por dalja në breg është diçka e rrallë. Për herë të fundit në Durrës, një breshkë e tillë u gjetë ngordhur brenda basenit të portit afër 7 vjet më parë. Ndërkohë që në vitin 2010, dy të tilla u kapën gabimisht nga rrjetet e peshkatarëve. Por, shfaqja e këtyre breshkave në ujërat e Adriatikut është duke u bërë një dukuri gjithnjë më e rrallë. Në vitin 2004, në sajtin e një projekti të mbështetur nga Programi i Zhvillimit i Kombeve të Bashkuara, në gjithë pelgun e Adriatikut u identifikuan e u markuan afro 600 breshka të tilla. Por sot, numri i tyre ka rënë ndjeshëm. Ato i përkasin species Carreta carretas, e cila fatkeqësisht është specie në zhdukje. Arsyet janë të shumta. Peshkimi pa kriter e me mjetet dëmtuese, dëmtimi i burimit të ushqimeve për këto breshka dhe dëmtimi i shtresës së fundit të detit, e mbi të gjitha, ndotja e detrave. Në të vërtetë, breshka është aq e ndjeshme nga ndotjet, sa mbrojtësit e mjedisit e kanë dëmtuar atë si një lloj forme sensibilizimi. Donse e pajet, patjetër që dalja e kësaj breshke në bregdetin e Durrësit është treguesi ndotjes e i nevojës që ne t'i mbrojmë shumë më tepër ato dhe mjedisin.